Pishina e gërmis tashmë ka filluar të mbushët me ujë dhe janë bërë të gjitha përgatitjet për hapjen e saj. Pishina e gërmis do të hapet më 26 qershor. Derisa vitin e kaluar, pishina në gërmi është hapur më 11 qershor, vonesja në hapjes këtë vit udhëhecja e saj e arsyeton me motin jo të përshtatshëm. E kemi mbush pishinën, por fatkeqësia natyrore, të rreshorat, vërshimet na detyrojnë që të lëshojmë edhe njëherë atë ujë dhe të pastrojmë për zdyti pishinën dhe kemi arritë që në kapacitet për 50% dhe kemi mbush tash. Besoj që nuk do të vënohemi mi 14 deri ose 15 ditë. Kështu që po ju lajmërojmë që me 26 qershor pishina do të jetë gati për qytetarët që të vinë të relaksohen gjatë sezonit veror. Edhe qytetarët thonë se hapja e pishinës nuk duhet të bëhet me vonesë pasi që ka shumë të rinj të cilët dëshirojnë që kohën e tyre ta kalojnë këtu. Liçeni është dashur të njëjtën ditë lëshohet ujit dhe të pastrohet. Megjithatë, s'ka qenë kohë e përshtatshme për larje, ka qenë motiv toft. E sa i përket rinjis, normalisht. Rinjia është ajo e cila e gjallënon liçenin dhe jetën qytet. Se jo, dhe njerëz ka nevojë edhe të rritë me mu relaksuar dhe pse mos më hapë. Udhëheqja e pishinës në gërmi beson se qytetarët do të jenë të kënaqur me kushtet të cilat janë krijuar në këtë pishinë. Ne kemi kontraktuar të gjitha ekipet e mbarvajtjes së punës, tu filluar nga ekipi shpëtimit, sigurimit, stafi teknik, po ashtu edhe shërbimi profesional, ekipi i mjekëve me autoambulancë, që do të thotë jemi të kompletuar dhe besoj që kemi me ofruar shërbim cilësor dhe po premtoj që qytetarët nuk do të zhgënjehen me shërbimet tona këtë sezon veror. Çmimet në këtë pishinë do të jenë të njëjta sikurse vitin e kaluar. Për vizitorët e rritur çmimi do të jetë 2 euro, ndërsa për fëmijët 1 euro.